Këto janë rënojat në fshatin Andrivka, rreth 60 km në veri përëndim të Kievit. Pas një muaj në pushtetin e forcave ruse, ajo shlirua dy javë më parë. Këto copëza gjenden në rrugë, janë mbetje nga bombat, shprehen banorët e mbijetuar. Well, the level of destruction here is really impressive. There isn't Niveli shkatrimit këtu është drithërues. Nuk ka asnjë shtëpi në fshat që të mos jetë goditur. Në shumë vende shohim këtë shenjë, e cila tregon se në banesa mund të gjenden pajisje të pashpërthyera, si kundër minat apo bombat, të cilat ndodhen ende përreth. Të paktën 40 banorë janë vrarë nga ushtarët rusë, 6 prej tyre u dogjën në varrezat e fshatit. Ata u zhvarrosën nga kopështet ku ishin varrosur nga të afërmit e tyre. Mes tyre ishte edhe Juri, djali i Mikola. Ata erdhën, u kërkuan të dalin nga shtëpia. Djali dhe gruaja e tij dolën, u kishin drejtuar armën në kokë, nuk e vran bashkëshorten. Ajo u tha se kishte 2 fëmijë. Ata vran djalin. Këtu ishte gjaku i tij, ende ka gjurmë. Juri ishte mes viktimave të vrarë, pasi tanket ruse u sulmuan nga forcat ukrainase. Ata i akuzuan se kishin dhënë informacione përmes telefonave të tyre. Kanë kaluar 44 ditë. Nuk kam lot. Çfarë të bëj? Një baba duhej të varroste djalin e tij. Gjëja më e rëndësishme është që ai nuk e tradhtoi Ukrainën. Kjo është më e rëndësishmja. Do të duhen disa javë derisa shumë familje të tjera në fshat të jenë në gjendje të sigurojnë të afërmëve të tyre një vend për të pushuar për gjithnjë.